mos në kërënësia e administruar me, me, me dialog, me komunikim, me qytetari, me mirë kuptim, është një gjë, dhe mos në kërënësia e administruar me shkulje flokësh, me baltë, me, me jargë, edhe me zjarë, është një gjë tjetër. Të dyja mund të quhen në shprehje lirie dhe demokracie, po kjo është arsyeja e dallimit mes të dyjave. Nuk e kuptova ndryshe. Në fjalën e saj. Jo, patjetër zonja Topalli, faleminderit. Faleminderit zoti kryeminist.